Ebu Nuvaz ka qenë një nga poetët edhe humoristët në palatin e kalifit Harun Rashid në Bagdad. Njëherë, ndërkohë që kalifi Harun Rashid diskutonte me obortarët e vet, i thanë se po vinte poeti Ebu Nuvaz. Kalifi i kërkoi të pres pak, e nga ana tjetër, u tha të pranishmëve: "Hajde të qeshim e të tallemi pak me Ebu Nuvazin. Merrni nga një vezë dhe mbajeni të fshehtë. Kur dikush prej jush të flas, unë do të nxehem, edhe do t'i natosem për ato fjalë që tha. Për rjedhoj do t'u ofendoj, edhe do t'ju shaj. Do ju quaj pula që s'bëni vezë. Mandej do u kërkoj që të bëni vezë për ndryshe të mirët ju. Secili prej jush do të paraqitet para meje duke kakarisur si pulë dhe duke lëshuar vezën te këmbët, derisa t'i vi radha Ebu Nuvazit." Të gjithë ran dakord. Një shërbëtor u solli nga një vezë për secilin. Erdhi poeti Ebu Nuvaz dhe filloi diskutimi. Në një moment, kalifi Harun Rashid zemrohet dhe fillon t'i ofendoj këshiltarët e ti. Mandej u tha: "Dëgjoni këtu, jeni njerëzit më të paaft që më kanë zënë sytë. Jeni pula, pula të padobishme. Pasha Zotin, nëse nuk më bëni nga një vezë mu këtu para meje, ju preva kokën." Të gjithë ushtirën sikur i kaploi frika dhe paniku. Pas pak, filluan të kakarisin si pulat, se i cili, duke kakarisur, shkonte para kalifit, edhe poshtë rrobave, i rëshiste veza duke dalë para këmbëve. Kështu bën nga i pari deri tek i fundit. Kur i erdhi radha Ebu Nuvazit, ai u ngrit në këmbë dhe filloi të kakarisë si gjel. Derisa doli para kalifit, duke përplasur krahët e duke u krekosur, kalifi i befasuar e pyeti: "Çfarë bën kështu, o Ebu Nuvaz?" Poeti ju përgjigj: "O kalifi ynë, a ke par pula që bëjnë vezë pa gjel? Unë jam gjeli i pulave para rendëse pra." Kalifi shpërtheu në të qeshura dhe lëkunde i sa majtas sa djathtas. Pastaj urdhëroi t'i japi një dhuratë të shtrenjtë për intuitën e mpretë.